Përshëndetje miq, shpresoj që ju ka munguar llamatitja ime rreth futbollit. Jemi rikthyer pas një kohe të gjatë. Mirë shkurt në atë kohë ose që një kohë mu i me thonë futbolli thjesht ka dol pak pi zemrës, nuk unë përcjellat shumë për atë arsye s'kom pas për çka me fol. Po kohëve të fundit, pak edhe efekti Kupës Botërore 2026 ka nis me mu rikthy në zemër qysh besoj plot mundi me pas ka një periudhe pauze për me rivlerësu se pse e ki dosht atë sport. Andaj, jam gëtu duke përcjell Kupën Botërore edhe miq pyetja sotme është Cristiano Ronaldo, a është finished? Mira është shkurt, jo nuk është, po kjo do pak kontekst. Kështu, prom kum nejt dej në ora 1:30 e këshur lojën Portugali-Kolumbi edhe nuk ja ka vlejt sinqerisht. 0-0 një loj shumë ka pas disa momente aty këtu, po prej Portugalis ka qenë mujna me thonë nëse Uzbekistani u ka një hap para, kjo u ka 2 hapa mrapa. Kur e kam po që nuk po funksionon kjo lloj e lojës kundër Kongos, nuk e di edhe tu e po Uzbekistani sa më mirë ka qenë një lojë shumë ma fluide, ma direkte, sulmus në lojtarët e krahut kanë gjuar ma shumë krosime, pasime, kanë qenë ma direkt, kurse tek Kolumbia janë rikthyer apet me mentalitetin ose taktikat e vjetra ku nuk e di pse kush drejt që i thotë që është ide e mirë. Apet, FC, pasimet, backwards, loj shumë e lodh për Portugalis, edhe me thëmë 10 minuta të para veç e kum pa që ka ndru komplet momentumi mujna me thonë i ndeshjes të kalune, ndoshta edhe pak cilësia e kundërshtarit e ka bot vetën që jam frigu me shku në atë njërë për para, ama unë nuk e di që jam me rmenja një qëfar do lloj ekipi me fitu në këtë mënyrë. Thjesht Luck FC. U kanë shumë zhgënim për menimin tem se kum prit shumë a shumë, sidomos për kësaj mes fushe. Ok, jam du folja për Portugalin përgjithësi, tani du me dalë të Ronaldo. Jo që po du me justifiku Ronaldon, po me të vërtet shumë pak shërbim ka pasu se e kum po një statistikë se James Rodriguez i vetëm në këtë 3 ndeshjet Kupës Botërore i ka kriju 10 raste. Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves, krejt bashk 7. Është shumë pak. Edhe këtë mund ata që se këshyrin mund me bo hate watch për Ronaldon, finished, i shojnë do klipa të këtu. Ronaldo nuk është që shka qenë, okay? Ti shkon prime Ronaldo, me siguri që e kishtë do një gol 2 ma shumë në këtë turne dhe i tash, po realiteti është që Portugalia nuk është të lujtë mirë, nuk po krijon raste, është po ma kujton Manchester United e Solskjaerit, kur nuk i taktik, nuk dish çka me bë, thjesht pasojsh, nalte poshtë, kthesh mrapa, krosim edhe presish një shans, një shaj prej Zotit, më të qel një hapësirë. Ndorën zemër, kanë qenë disa momente të mira për Portugalin ku kanë mujt me pasu përpara, po Vitinha nuk është të lujt as 50% që shka lujt për Parisin. Bruno Fernandes njëjt, Bruno Fernandes ka njerë shumë macaron kër e ka topin. E mon shumë gjatë edhe shpesh herë kër i ka momentet më të mira për pasime e merr do vendime banale. E ka pas një mundësi shumë të mirë për me dhënë një gol që nuk e fajsoj pse nuk ka pasu për shembull u kanë Ronaldo ose dikush tjetër aty mbrapa. Edhe pse s'ka pasu, e ka pas pozitë shumë të mirë për me dhënë gol direkt. Nuk e ka ekzekutu keq, po por tjerë ka bërë një pritje të mirë. Ajo kanë më rasti më i mirë i këtë lojës për Portugalin. Kurse nga ana e Kolumbis, Kolumbia o kanë çka kishe pas shef me pa prej një ekipi që e mbështet. Lojë direkte, si e kanë marrë topin. Me njëherë kundër sulm, vrap, kanë pas shumë shansat mira që muj me thonë Diogo Costa e ka pas atë aurën e Rui Patricios 2016 në finale kundër Francës. Ja ka pështu bëthën shkurt e Portugalis. U ka një performans 9.9. Për pos golit në fund keq që u kanë offside me milimetra nëse ekip po pe i varit që ja lak fat shkurt e shqip. Diogo Costa u kanë një paraqitje perfekte për një portier. Nuk ka bo as edhe një gabim, ka bo disa pritje shumë të mira që me shumë gjas, nëse i shka një portier tjetër, Portugalia ke shumë 2-0 me këtë loj edhe u kanë shumë paraqitje e dopt. Tash,
Kundër Kongos, e njëjta sikur kundër Kolumbis, vetëm që Kongos e ka pas kualitetin e Kolumbis për me rreziku aq shumë, kurse kundër Uzbekistanit, që kjo u kanë qa kum dosht me papi Portugalis, me sfusha u kanë shumë funksionale, me thonë, kanë kriju raste, Joao Cancelo, u kanë pikërisht çka i ka vy Ronaldo dikush që deporton, kroson, që e gjen golin e parë, Bruno Fernandes me asistin për dytin edhe 3 gola të tjerë që mjaft mirë kanë dalë pe i Portugalisjen, kanë do kombinime të mira, u kanë tamam që shki qef me pa. Kam pas ma shumë besim, ndoshta edhe cilësia e kundërshtarit do kanë ma do për atë arsye, kam pas besim, ama tjetuar me një botëror. Ja, ka lojtarë që kanë fitu Championsin këtë ekip, Joao Neves, Vitinha, Nuno Mendes, tash o të u bë kjo një video ma shumë për Portugalin, po duhet me folë, se më thonë drejtën, unë jam të mbështet Portugalin këtë botëror, nuk është në ekip tjetër favoriti, jemi, ok, Zvicra është mirë me po, ama ama jam Ronaldo fan, nuk muj me rajt, kam qef me po Portugalin të e fitu, ama gjasat i ka jashtëzakonisht vogla të lujt sikur të lujt sikur kundër të lujt sikur kundër Kolumbis ose kundër Kongos. U kanë shumë acaruse me po një lojt tjilë. Qysh tash po ma kujton United para 2-3 vjeteve me Solskjaer që u kanë ta ka dhij futbolin, e ka prish komplet shikimin, eksperiencën tonë tu e pa një loj futbolit tjilë. Nuk i qep me pa kur. Për ndryshe, çka ka pozitive është që çka mu i me marë pozitive. Lojtarët e krauti ka të mirë Portugalia, me gjithë se Nuno Mendes shumë lojtari mirë, po nga një herë të pronë me top, shpesh herë ka hup topin këtë ndeshje kundër Kolumbis. Pe Bruno Fernandes apet nuk ka kriju raste, Vitinha njëtë si fantazëm, Ronaldo, çka mush me thonë për Ronaldo këtë loj, krejt e dim që nuk është i njëti, nuk është që shka qenë, edhe nuk mush me pritaj me kap topin me driblu. A ka pos në e mundësi të mirë këtë loj, me sa për më kujtojt asë edhe një mundësi u kanë e mirë që u kanë offside faktikisht, që edhe nuk e ka dhënë, nuk e ka ekzekutu mirë, po u kanë offside gjithsesi, nduket edhe e ka ditë paga shumë për ato, nese, si do qoftë. Joao Felix, ai mush me thonë, nuk ka lujt keq, apse nuk është lojtari kraut, Pedro Neto i ka bërë do debërtime të mira, po apet numri krosimov në zonë, është shumë cilësi e dopt be, plot herë e kum Ronaldo i ka bërë do vrapimet mira se o kanë zonë, asnjë herë nuk i ka shku një krosim që shduhet. Jo që përdu me thonë që edhe kish donë, kish mujt me huq, po ajo është target man për Portugalin, ajo është do me thonë objektivi i krosimëv, i pasimëv, edhe nuk ka në mujt me lidh një pasim, një krosim e kryu një rast të mirë, që është shumë çudibe, diqysh kundër Uzbekistanit ka pas mundësi shumë mirë për e trik. Që ti shkon Ronaldo i vjetër, nështë edhe 4 golla i kish donë, para 5-6 vjetë, po i ka bë do vjetë, edhe dihet që nuk mundet me bët një tin rap, driblim, ajo është ma shumë, thjesht, shtash si një, s'po dikush me thonë një nonsh tradicional që veç e pret topin. Raul, nështë, apo më vjen në mend, s'po di dikush tjetër. Edhe tash më u kthyja pete pyetja a është Ronaldo finished. Çka kum po në këtë botëror është offer. Kundër Kongos e ka pas një dy mundësi të mira, me thënë drejtën, që të paktën njëra prej tyre është dosh me shfrytzu më mirë, që ja ka huç komplet. Okej, do të dallo kondishja parë. Apet e kuptueshme, ki edhe plot sulmues tjerë që kanë hupin raste edhe në ditën e vet, nuk ka funi botës, nuk do me thonë diçka shumë. Kundër Uzbekistanit, paraqitje shumë më e mirë, jo vetëm me Ronaldos, po komplet Portugalis. Ka lujt mirë, edhe ky ka lujt mirë, ka gjetë 2 golla të mira, u kanë perfekt. Kundër Kolumbis, dysfunction total, nuk ka pas shansa, nuk mush as me vlerësu Ronaldo në pendeshjes kundër Kolumbis, se faktikisht pjesën e parë i ka bërë do kombinime të mira, do trika që i ka marak, që adin kur pesho, apet du me thonë, që ky botëror makar i kthuj pak dashurim për futbolin, se pindeshjes të parë, kum përcjell Ronaldon, besoj që kjo është kupa botërore, ose skena e fundit e madhe për ta që mundet me qenë, se përpos botërorit, besoj që Nalla Sarga me qenë përfundimi i tina, kështu që kjo është nështë shansi i fundit
në skenën më të madhe të futbollit me tregu veten, edhe më ka rikthy pak kur më kam fëmijë kur e kam përcjell për herë të parë Ronaldo në atë ndjenjen e mirë, sidomos kundër Uzbekistanit, ato 2 gollat kanë gëzuar jashtëzakonisht shumë. Jam fan Tina, kështu që nuk kam çka baj, edhe për sa i përket, për çka kështu folbe. Se po devijoj shumë për i temave. Edhe nuk i plotojnë, du të me ndru, du të me kësi, nuk është që kinaj opcion ma të mirë se sa Ronaldo. Gonçalo Ramos plotojnë po e mirë, e ka dhënë një trik kundër Zvicrës, okej, po ka luajtur kundër Marokut, u kanë fantazëm në atë lojë. Edhe tash, nuk është që ka pas një sezon të mirë Gonçalo Ramos, ose që ofron diçka ma shumë për se sa ofron Ronaldo. Unë personalisht e preferoj Ronaldo para Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos nuk është që ma i shpejt, driblus, është i njëjti sen. Nansh, statik, që pret topa, ban vrape me raste. Kështu që nuk besoj që ka problemi të Ronaldo, problemi është të mes fusha, nuk krijojnë raste, që Roberto Martinez do ka një farm menaxher i hupt, çka muj me thonë Trincao është një pozitive për Portugalisë, që kundër Kolumbisë nuk ka luajtur, 2 të kaluar e ka luajtur, edhe Trincao është u kon paraqitje shumë mirë, Betina është i shpejt, driblues i fort, edhe ai ka kriju diçka, ka nxit, ka stimulu me thonë. Kurse Bruno Fernandes është shumë s'po du me thonë egoist, po nuk nashta pi presionit ose s'pi përshtatët që me thonë taktikat e këti menaxherit që është ama kërkuj si përshtatët që kelloj me thonë drejtën, thjesht pasime para mrapa, apet janë kënë një 2 raste kur Bruno edhe Vitinha nëse s'gaboj nisët kundër sulm komplet loja, e kapin topin, apet e kthejnë mrapa, edhe veç mes të e këshyrë, kundër Kolumbis, qka drejt që jeni të ba, qka po pritni, ju thjesht provoni, stimuloni, nuk e di për çfarë arsye me kthy topin. Sa herë ka marrë topin mrapsht Kolumbia, u kanë kundër sulm i rrezikshëm kundër Portugalisë. Edhe nuk pe kuptoj pse pe vazhdojnë me pas këtë mentalitet. Është në qëtë mënyrë unë e pres që edhe kundër Kroacisë ka me ra, tash me që ka ra në vendin e dytë është kundër Kroacisë. As Kroacia nuk është komedi qka, nuk ja vetëm një lojë kundër Spanjës, ja kom pa, nuk ja kom pa lojën kundër Spanjës, kundër Anglisë. Kundër ato 2 lojët e tjera se di çfarë rezultate ka, po unë e di Kroacia çfarë lojtar ka, e di që unë e muj me bë baraz ashta me Portugalinë, edhe cila do mund me marr, sidomos Portugalia nëse e lun këtë formë, atëherë Kroacia mund me marr shumë lehtë, që është një zhgënjim me thënë drejtën. Po për Ronaldo çka do me thënë kjo, unë besoj që kjo botërori fundit, nuk mundesh as me argëtu një ide që me qenë në botërorin tjetër, pse është në vendin e tij në Portugali. Thjesht duhet me pas pak ma shumë besim, edhe Ronaldo nashta duhet me pas pak ma shumë besim, po mundet me ofru ma shumë Ronaldo. Mi pas disa mundësi pak ma të mira, besoj që është i aftë me apet me dhon gol, nuk ma merr menja që janë problemit e ai, ma merr menja që është pak problem ekipor, mujna me thonë i përgjithshëm që mënyra e lojës nuk është të dhënë fryte. Kështu që unë kisha thonë, kundër Kroacisë e më tutje, thjesht all out, provoni taman futboll që din me dhënë këta lojtar, jo me shku me skema qysh me thonë, park the bus, futboll i mërzitshëm që as nuk ju përshtatet këtyve lojtarëve, nuk mujnë, nështë qysh e ka fitu Greqia në 2004 euron, funksionon me qata lloj lojtarëve, me që thjesht low block, prej topi, një gol, park the bus, ama me Portugalin nuk shkon ba ajo loj, nuk i ki as lojtarët në atë formë, me kini mes fush që me nzi presin, me kriju, me driblu, me qel, kur ti thush pasoni mrapa, mos rrezikoni, është nuk e di qysh me përshkru, është sikur mi thonë Usain Boltit mos vrapo shpejt, s'po di, është për menimin tem shumë absurde. Përsa i përket pjesës tjetër të botërorit që apet besoj ka me bëna e video aty këtu, Argentina që shpës me folë për Messi 5 golla deri më tash, 6 golla deri tash, që ka thyrë rekordin e Kloses,
Messi është lojtar i mirë, pavarësisht disa debatëv, disa vendimeve kontroverse të referit, sidomos lojën e parë ku plot thonë që e ka merituar një karton të kuq. Ndoshta edhe e ka meritu, ama nuk mundesh me mu cilësinë e Messit. Messi nuk mundet me vetëm se i ka bërë 6 golla, është ndoshta botrori më i mirë që e ka pas ndonjëherë, nuk do të thonë që Messi më i mirë. Është pak fat, pak edhe cilësia tina, pak edhe mbështetja e ekipit, edhe nuk mundet me të vrapu e me të driblu lojtar që ka driblu, por ka kontroll shumë të mirë topit, hapet ka shkatësi të mjaftueshme, edhe din me gjujt me teknik kogja mirë, edhe nuk e ka pas një grupat vështirë me thonë për posa Austrisë, që edhe kundër Austrisë i ka thonë 2 gollat mira. E ka hup një penalti që nëse zgaboj tash e qëtë lojtari që ka hup mas shumë të penalti, tash nëse dojna me thonë Ronaldo me zëvëndësu, unë kisha thonë që Argentina du të me konsideru thjesht mos me majtë e Messi në penalti. Dhe tash i ka hup një numër të konsideru shumë penaltive edhe mund me hup apet. Ndoshta nuk kushtoja desh çaq fort në atë pjesë, po si do qoftë. Messi me siguri ka me dhonë all night goal, tash ka me lujt kundër Cape Verde me atë portierin e famshëm, po normalisht e pres me fitu, e pres që Argentina sidomos nuk i ka disa lojë shumë të vështira, Zvicra, Algjeria, Kolumbia, Ghana, Australi, Egjipt, krejt mund me poshtë, edhe besoj që mundet me shku dhe në semifinale minimum, kena me pa dhe në gjysmë finale. Për ndryshe që ka tjetër me përmen, është Franca po duket ma mirë se kur në ashta, Mbappe, Ousmane Dembele, qëfar e trikë kundër Norvegjis, Franca është e mbusht me kualitet, Mbappe po duket në form, edhe besoj që janë edhe favorit aktual. Spania ka zhgënjy pak, nuk është tu performuat shmirë sa u prit, ndoshta shkon baraz me Portugalin. Tjetër, çka mujna me fol, Brazili po dogot shumë mirë, Vini Junior, edhe ky Kogja dogo, nëse s'gaboj ky 5-6 golla i ka, ashtu diçka. Edhe tjetër, edhe Norvegjia nuk ka lujt keq, sepse nuk përkuptoj vendimin e trajnerit që kundër Francës lojën e fundit mi hek krejt lojtarët kryesor, pse mos me shti Erling Haaland, diqysh jetu lujt për me fitu, nëse nuk jo për me fitu, atëherë nuk e di çka jetu bo. Po deri tash është një botëror kogja argëtus, ndoshta ma i miri që e kun përcjell deri tash, sidomos që të fazë, edhe ka me përcjell tash kundër Kroacis me sa është me 2 korrik. Ape duhet njët natës për fat keq, orari është katastrofë, po gjithsesi çka mëna me thonë? Botëror gëtus, e fundit për The GOAT Messi Ronaldo, që hala po vazhdon debati Messi Ronaldo, për menimin tem, unë i shijoj dytë, kënaqna, më pëlqen ma shumë Ronaldo, shkaku i ndoshta mentalitetit, ose është arrogant, nuk është modest, që kjo nuk më pëlqen të njerëz, po më pëlqen disiplina e tina, që me pas qa disiplin, në çdo fush mundesh me pas sukses. Edhe pak, edhe skena, që shme thonë, teatrit që ka ofru në vitet ma hershme, për menimin tem ja kalon çdo lojtarit, trikat, skills, tina, për menimin tem janë të parriqën për asnjë lojtarit. A është Messi lojtar më i mirë? Në disa sene po, në disa sene Ronaldo, për menimin tem dytë janë The GOAT, edhe i kum shiju, vazhdoj mi shiju akoma, çka më la me thonë, o shumë po shpresoj me Portugalia me gjetë ritmin, Argentina me pa një finale, që tash vetëm finale mujnë mu ballafaqu Argentina Portugalia, me pa një finale Ronaldo Messi, kjo besoj që i shkon kulmi i këtij debatit, i kësaj rivalry, ç'më thon, rivaliteti midis këtyre dy lojtarëve, ky do të ishte kulmi. A mund do të me ndodh që është të luajt Portugalia? Jo, s'mund do të me ndodh, sidomos kur e ka Franca përballë, absolut. Po edhe për Argentinës, mund do të me ndodh ndaj diçka pa parë, po tash i qojmë. Deri më tash shumë interesant, a është Ronaldo finished? Jo, nuk është, thjesht nuk është lojtari që ka qenë, do pak ma shumë
shtyrje nga lojtarët bashkëlojtarët. As Messi nuk është lojtari që ka qenë, edhe pse ka shënu 6 golla deri më tash, edhe ai ka pas do momente jo të mira, po që kjo është futbolli. Kush fiton? Deri tash, një botëror shumë argëtues, presim çka ndodh fazën eliminatore, edhe shihemi herën tjetër miq. Kaloni bukur.